përshëndetje. Tani do të shohim praktikisht një detyrë se si do të llogarisim numrin e moleve kur dihet numri i grimcave dhe anasjelltas. Do të llogarisim numrin e grimcave kur dihet numri i moleve dhe vazhdimisht kemi vlerën e konstantës së Avogadros. Pra, të llogaritet numri i moleve i një presje 2.04.4.24 molekula të një komponimi çfarë doshëm. Atëherë zbatojmë këtë shprehjen dhe zavendësojmë numrat. Kjo shprehje, pjesu me këtë shprehje është 0.2 herë 10^1 se këto tani zbritën 24 të bëllon eksponentet zbritën, 10^1 është 1, është 10, herë 0.2 është 2 mol. Ose mund të revolujmë këtë matematikisht, të ikim për një prej zëdatore, 12 prej 0.44 herë 10^23 tani këtu zbret për 1, 10^23, 10^23 është 0, çdo numër i gritur në fuqinë 0 është 1, herë kjo do të del 2 kur pjesëtohet, do të thonë del i njëjti rezultat. Tani, anasjelltas këtë detyrë, sa është numri i grimcave i dy moleve të ndonjë substancë çfarë do të qoftë ajo? Natyrisht, me zbatimin e kësaj shprehje, shumëzojmë 2 mole herë numri i Avogadros dhe na del 12 presi 0.44 herë 10^23 molekula. Këtu e rregullojmë tani, bëjmë 1 presje 0.2044, 1 presje 2.044 herë 10^24 molekula.